Mirëmëngjes, faleminderit që zgjodhët të ndanit këtë ditë sot bashkë me ne me Creative Mornings, të cilët në fakt I falenderoj për ftesën që më drejtuan. Edhe pse, me thënë të drejtën, vesh me goxha përgjegjësi kjo ftesë, e cila erdhi në mënyrë shumë të qartë dhe shumë të drejtë për drejtë për të folur mbi liminalin. Edhe për të folur për të në aspektin më personal. Pra, jo vetëm si një arkitekte, si një ministre, atë imazhin që deri diku është I njohur për publikun, po për të folur për ato ndjesit personale, që shpesherë në personat publik edhe I shmangim. Do shta ka të bëj me aspektin e privacy-t, e ati në fakt një farë kufizimi që duam detyrimisht të krijojmë edhe me botën rreth, sepse edhe pjesa personale fillon të bëhet gjithmonë më e shenjtë momentin që je një personazh publik. Unë e pranova këtë ftesë, do ta pranoj këtë sfidë dhe do të jetë një tregim shumë më tepër personal dhe do ta filloja me kur zgjodha të studioj arkitekturë. Sepse kur zgjodha të studioj arkitekturë, mendoj që ka qenë momenti I parë ku në një farë mënyre u përballa me kapërcimin e një pragu. Nuk ishte në një dilemë të madhe se përse duhet të zgjidhje arkitekturë, ishte një farë prirje, ishte një rjedhoj familjare, genetike, por dilema ishte A duhet të studioja në Shqipëri, apo duhet të largohesha? A duhet të lija miqtë, të lija familjen, të shkoja drejt një vendit pa njohur, nuk dija se ç'më priste. Dhe në fakt, zgjodha racionalisht, shumë racionalisht, të ikja vetëm, të largohesha pa pasur afërmeje familjen, nuk doja absolutisht që ata të kushtëzoheshin në jetën e tyre për zgjedhjet e mia dhe vendosa të shkoj në Firenze. Kur e kthej sot kokën pas, mendoj që ka qenë një farë vetbesimi pak I tepruar, ndoshta për moshën. Dhe me gjykimin e sotshëm them që ai vendim është marrë ndoshta prej dy faktorëve. E para ka qenë kureshtja teje e madhe për kapërcimin e kufirit. Dhe pa tjetër, dy prinder të cilët më kanë lejuar gjithmonë që të jem vetë personin që zgjedh për rrugtimet e mia. Edhe kjo nuk besoj se ka qenë një element jo I vogël duke pasur parasysh edhe periudhën në cilën jetonim, ka qenë viti 98. Kur mora ftesën për Creative Morning, e them me plot bindje që kjo ka qenë gjëja e parë që më erdhi ndër mend atë bisedën tonë në zyrën time, dilemat e një 18 vjeçare, të udhkryqeve të papritura që ndërmerr në jetë, edhe pse atëherë ishte një lloj udhkryqi që kishte një largpamësi, kishte një objektiv, ishte një profesion, të cilin unë doja ta përqafoja. Dhe kalimi I pragut ishte shumë natyral. Do të thënë kishte thjesht kureshtjen, por nuk kishte ndoshta të tensionin e madhe të papriturës. Ishte një kënaqësi, ajo pjesa e rrugëtimit. Atëherë nuk e kisha kuptuar këtë pjesën e tranzicionit. Edhe ndoshta fjala e tranzicionit tim e përcjell në një vend të huaj ishte një fjalë që nuk I kisha dhënë shumë peshë, por në fakt e fillon e kupton shumë shpejt që je një person I huaj. Në një vend me kultura, me emocione ndryshe, me të jetuarit, të menduarit ndryshe. Dhe ajo pjesë
mund të them që nuk ka qenë edhe tejet e gjatë ajo periudhë tranzicioni, ndoshta sepse pikërisht ishte kjo kurreshtja e vazhdueshme e cila sillte një farë edhe kënaqësie në çdo gjë të re dhe tranzicioni ishte në vetvete një bombardim emocionesh të reja. Për mua patjetër që liminali nuk kupton si të gjithë ne një prag, një kufi, një port, por është në kuptimin tim të parë si një 18 vjeçare ishte fillimi një udhtimi. Më pas do të thoja që unë kam kaluar atë prag dhe çdo herë që jam ballafaquar me liminalin, fillova ta analizoja këtë ndërkohë që shtroja pikat për të diskutuar sot për të shprehur mbi veten. Fillova të kuptoj që çdo herë që isha përballur më pas me liminalin, nuk kishte qenë asnjëherë zgjedhja ime, po kishin qenë udhkryqje, pragje që më ishin përplasur krejt papritur, befasisht në jetën time, në rrugën time. Dhe besoj se ka një ndryshim shumë të madh kur ti pragun e kërkon, edhe kur pragu të vjen edhe ti nuk e pret. Kur nisesh thjesht për të shkolluar, mendon se do kalojnë ato 4-5 vitet, qofshin 6, 7, në rastin tim kaluan pak më tepër, bën edhe dekada, në rastin tim 16 vjet, plot 16 vjet, e cila në një farë mënyre, po ta shikoj sot e kthyer pas, ajo në vetvete është një tjetër hapësirë kufitare. Por ishte 2014, ishte ardhja e papës në Shqipëri, që në një farë mënyre më thithi përsëri në vendin e lindjes time, në origjinën time. Edhe ndoshta ishte një shenjë, ishte ndoshta si ajo shenja, ato shenjat e papritura që të shfaqen jetë. Megjithatë, një tjetër moment tranzicioni vazhdoi prapë në jetën time sepse shkëputja nga Firenze nuk u bë e menjëhershme. Mundesh pa kohë që të bëja gati valigjet, që të merja çdo gjë të atyre 16 viteve, edhe të definitivisht të ta përkufizoja veten që jetoja në Shqipëri. Edhe nuk ishin pak, ishin mbi 4 vjet. Ato që mundeshën për të jetuar e për t'i thënë vetes time që unë tashmë jetoj këtu. Dhe kjo ka qenë një periudhë paksa e çuditshme sepse e gjen veten në vendin tënd të origjinës, por e gjen veten të huaj. Fillon të mbledhësh ato grimcat e shoqërisë, atyre që kanë ngelur ende këtu sepse shumë si puna ime ishin larguar jashtë. Fillon ndërton miq të rinj, eksperienca të reja. Fillon dhe krijon komplet një habitat të ri. Edhe ndërkohë që këtë e krijon, je po njësoj prapë në një hapësirë kufitare dhe papritur gjë e habitshme është pikërisht të jesh e huaj në vendin tënd të origjinës. Kjo është pak më e papranueshme se ai pragu i parë kur kalon 18 vjeç. Unë lidhjen me Shqipërinë kisha mbajtur për herë të fortë në fakt dhe nuk po them se nuk e kisha vendosur që do kthesha. Gjithmonë e dija që do kthesha, e dija që kjo do ndodhte, nuk e kisha vënë vetes asnjë afat. Dhe mendoj që kjo është një aspekt i imi personal, vënja e afateve në jetën personale ose të objektivave të qarta larpamse 10 vjeçare për jetën personale, këtë nuk e kam bër asnjëherë. Dhe disi vazhdoi edhe mos ta bëj, edhe pse nuk më lejon dot sot faktin edhe të qenit nën, nuk më lejon që të mos bëj programime. Gjithmonë programimet i kam lidhur me punën, me objektivat, edhe vënia e objektivave është patjetër edhe të parit një prag edhe ai në vetvetme, është një kufi, është një limit që ti vendos që ta arrish dhe pastaj ti atë i kalosh me një tjetër objektiv, me tjetër qëllim. Unë nuk do bie këtu në grackën e trajtimit të temës së sotme vetëm në kuptimin e arkitekturës, pra çfarë është pragu, çfarë është kufiri, ashtu siç e kuptojmë ne në arkitekturë. Por do doja pak a shumë që ta përkufizoja që për mua, ashtu siç e thashë në fillim, pragu nuk është thjesht një vijë, nuk është ajo porta, nuk është vetëm fillimi i rrugtimit, i udhëtimit, nuk është një vijë ndarëse midis dy hapësirave ose dy realiteteve, dy gjendjeve, por është
shpesh herë është një udhkryq. Dhe thashtë në fillim, për mua kanë qenë udhkryqet ato momentet e zgjedhjeve, më tepër se një pragë mirëfillt, ato që kanë karakterizuar këto hapësirat kufitare ose të menduarit në kufi ose të ndjerit në kufi. Unë mendoj që liminalen për te I arkitekturës duke e parë në këto udhkryqe do ta shikoja, do ta riktheja pak në jo vetëm në atë momentin kur isha 30 vjeç, e rrëmbyer plot me projekte, tubat e vizatimeve në duar, tek vrapoja për të njohur sa më shumë realitete që më frymëzonin si arkitekte, duke kërkuar kultura të reja, gjithmonë me njëjetje të madhe për të udhëtuar, pasi kisha kaluar vite në Firenze, po ndërkohë kisha kaluar edhe vite në Finland, kisha bërë një eksperiencë në Kinë, isha në kërkimin gjithmonë të realiteteve të reja, pak ndoshta si ajo 18 vjeçare që kërkonte gjithmonë të kalonte një prag. Edhe kur krejt papritur një test shtazënie më thotë që të duhet të ndaloja pak edhe të reflektoja ndryshe sepse po kaloja një tjetër stad, po kaloja një tjetër kufi, në fakt një udhkryq I cili më vendos përpara jetës time pa e zgjedhur, pa e kërkuar unë. Dhe aty filloi një tjetër stad liminal, një tjetër hapësirë e bukur kufitare, 9 muaj fantastik ku çdo ditë në fakt, çdo javë ishte plot të panjohura, domethënë çdo javë ishte sikur jetoje në një hapësirë kufitare dhe filloje të kuptoje se ç'po lie pas, ajo e panjohur bëhej e njohur, edhe java në vijim vazhdonte ishte gjithmonë më e panjohur drejt një përfundimi që patjetër ishte pikpyetja më e madhe e çdo femre besoj kur e gjen veten me ndjesinë dhe me të konkretisht me të qenit nën. Dhe ishte një dimension në fakt që unë nuk ja kisha njohur vetes, absolutisht, ishte një dimension të cilin nuk e kisha kërkuar, si thash ishte një udhkryq, por që më ndryshoi tjetërsisht dhe më ndryshoi brenda ndoshta 24 orëve. Mund të duket si banalitet kur artikulon sot, por vërtet e ndjen veten të transformohesh në disa udhkryqe. Dhe ime bi që tashmë është 11 vjeç, besoj se është I vetmi person I cili unë shikoj atë zgjatimin e qenies time, por që më shoqëron në udhkryqet edhe që sot udhkryqet në të cilat gjendem nuk mund të bëj ato zgjedhjet pa kalkulimet e ftohta që duan siç ose siç bëja më parë dhe që është gjithmonë aty pranë me mua, kështu që patjetër në një farë mënyre është një lloj kushtëzimi I zgjedhjeve në një prag apo në një udhkryq. Dhe unë sot, nëse do të ripërkufizoja çfarë do të thotë liminalja, cili është kufizimi ose cila është perceptimi I të kufizuarit, unë mendoj që vetë jeta është një hapësirë kufitare. Çdo ditë, në atë thjeshtësinë e ditëve që kalojmë, është një hapësirë që ndan një ditë nga një ditë tjetër, një ngjarje nga një ngjarje tjetër dhe kur fillon kupton që vetë të jetuarit në thelb është një kufi I cili krijon sa kushtëzime, po ashtu edhe mundësi. Atëherë mendoj që fillon edhe arsyeton ndryshe në të gjithë situatat e pragut në të cilat ndodhesh, në të përditshmen, sepse ne përditë ndodhemi në situata pragu dhe pse shpesh herës nuk ndalemi për të reflektuar. Dhe me kohën fillon edhe kupton në fakt që të jetuarit nuk mund ta marrësh edhe shumë të mirëqen, si diçka, si një dhuratë që të është falur edhe të cilën mund ta çojmë përpara në ditët tona pa ndalur për një moment dhe për të thënë që duhet jemi edhe falendërues ndaj asaj që kemi ose duhet edhe thjesht të ngrejmë ne vetë pragje dhe pikpyetje për këtë hapësirën që na është dhënë, që na është falur. Dhe mënyrën se si duhet ta përdorim këtë hapësirë, sepse mendoj gjëja më e bukur e këtyre momenteve që ne shpeshherë I përkufizojmë si momentet midis dy ngjarjeve të mëdha ose midis dy hapësirave është përse kjo po ndodh dhe se si unë duhet të reagoj brenda kësaj.
Dhe ndodh në fakt që fillon dhe kupton që thelbi gjithçka është jeta. Mua më ka ndodhur në një natë të gjatë, të lodhshme, përpara një flete të një diagnoze me një emër mjekësor, shkencor, shumë të vrazhët, që të kuptoja që isha në një prag, pra një tjetër udhkryq që më ishte vendosur përpara, të cilin edhe ato unë nuk e kisha zgjedhur, asim shoq nuk e zgjodhi, dhe fillon dhe kupton që ai pragu, nëse në momentet të tjera ke dashur gjithmonë pragun ta kalosh shpejt, në atë moment kupton që atë pragun do doje që të ishte sa më I gjatë I mundshëm. Dhe do doje që të jetoje sa më gjatë në këtë hapësirën kufitare dhe të bëje çdo gjë që kjo të ekzistonte sa më gjatë. Dhe kupton që për te I rrezikut ka dhe një mundësi, ka mundësinë të luftuarit. Dhe ka mundësinë e të shijuarit çdo moment, ka mundësinë e t'i dhënit kuptim hapësirës së pragu, sepse ti e di shumë mirë që je brenda një hapësire që në një moment do mbaroj. Dhe ndryshe nga I momenti si thash I shtatzanis, këto hapësiret që ti e di që kanë një fillim dhe një fund, pas që asnjëherë nuk do t'i përkufizosh as me numra, as me ndjesitë forte emocionale, ja pra ku pragu herë është një hapësirë cilës me shumë dëshirë do që t'i shikosh fundin, edhe ja ku një herë tjetër, ashtu siç të përplasen udhkryqet, do doje që ky fund I këtij pragut mos vinte asnjëherë. Dhe unë isha atëherë në mes të projekteve të mëdha, të sfidave të mëdha, të pranë komuniteteve duke I ndihmuar në krye të një institucioni, duke bërë gjëra teje të rëndësishme, sfida teje të mëdha, tejet, kishte shumë tejet në atë moment, edhe prit pa pritur e gjej veten midis dy botëve, e gjej veten midis dy kapitujve, dhe pa tjetër që ajo hapsirë kufitare të bën, në fillim të bën të ndjehesh totalisht I blokuar, të ndjehesh totalisht I paft për të ecur, për të reaguar, për të zgjedhur atë mendimin e duhur në mes të një breshëri mendimesh që ke. Dhe ndoshta mendoj, ajo ka qenë dhe zgjedhja ime, unë mendoj që në situata të tilla krize, siç thash, ka gjithmonë një rrezik, por ka dhe një mundësi. Edhe fakti I të kërkuarit për të edhe I të zgjedhurit për të qëndruar sa më gjatë me çdo kusht në këtë prag, mendoj që është nga ato momentet që të mbush, të vë atë koracën e durimit, e forcës, dhe mundësia që të katapultohesh krejt papritur në situata të tilla, në këto botët e midis dy botave, në këto kapituj midis dy kapitujve, I ndodh secilit prej nesh në të përditshmen. Dhe mendoj që ato janë momentet që s'ke asnjë mundësi tjetër veç se asaj që të riorientohesh, të mësosh diçka më shumë edhe të transformohesh. Nëse nuk transformohesh në këto kapituj, patjetër i ke lën vetes diçka mangët, i ke lën vetes diçka të cilën në një farë mënyre vetë jeta të solli për të mësuar. Dhe unë në fakt kisha pak muaj, si thash që kisha marrë detyra të mëdha, isha futur në një tjetër rrugtim, edhe ai një tjetër udhkryq I cili më shfaq përpara dhe ai pas zgjedhjen time, megjithse në situata shumë optimiste, në situata patjetër shumë shpresdhënse për të drejtuar një institucion me gjithë ngarkesën, me gjithë përgjegjësinë, por ishte një udhkryq I cili kur të përplaset përballë edhe siç thash në rastin tim I pakërkuar, patjetër dhe aty kërkon që të fillosh të transformohesh edhe bashkë me transformimin tënd të sjellësh dhe transformim, sepse për mua të bëhesha ministre kulture nuk kishte kaluar në mendimin më të afërt edhe më të largët asnjëherë. Ishte një nga ato momentet që vjen patjetër pas një lloj plani, duhet marrësh një vendim brenda 24 orëve.
por pastaj fillova të kuptoj që ishte një farë linje logjike dhe një rrugtimi për të bërë për vendin tim, sepse fundja fundit unë isha larguar nga vendi im. Edhe sot ndoshta duhet I ktheja atë borxh e faktit që vendi im më lejoi të largohesha, më dha mundësinë të formohesha deri në largim, më mirë priti më pas, më pranoi prapë në fillim si të huaj, po më krijoi shumë shpejt po njësoj të gjithë habitatin për ta mbyllur kapitullin e hapësirës kufitare të huajve e të qenë të huaj në vendin tim. E plus që patjetër është tetë kënaqësi që të punosh për Ministrinë e Kulturës, është vendi ku lufton për gjuhën tënde, për trashëgiminë kulturore, je krenar për atë çfarë kemi, për atë çfarë mund të bëjmë, patjetër duke çuar përpara sfida të reja që deri diku dhe profesioni im si arkitekte më lejonte që këto sfida ti shikoja në këndvështrime për mua shumë familjare. Sepse duhet të ndërtojmë hapësira të reja, duhet të ristrukturojmë ato që kemi, duhet të sjellim një frymë të re të jetuarit, të kuptuarit, që unë I mbart nga ato 16 vite që tashmë është një kapitull, por që shpeshherë është edhe një moment ridialogimi me vetveten për të gjetur disa element kujtesë dhe për të sjell ato në kapitullin e sotshëm. Në këto momente të tilla, kufitare, të pezullta, të ndonjëherë edhe të papërkufizueshme në ditët e para ose në muajt e parë, mendoj që fillon edhe gjeneron pa asnjë lloj dyshimi disa ndjetësi përkatësie. Do thënë ajo çfarë kërkon është se pse përket në këtë hapësirë dhe si ti je interaktiv me këtë hapësirë. Besoj se kjo është ky është perceptimi I parë, perceptimi I apërkas në këtë vend, pse përkas edhe ku e shikoj unë transformimin tim dhe transformimin e këtij vendi ose këtij hapësirë ose këtij statusi në jetën time. Mendoj që në një farë mënyrë liminaliteti ndodh pikërisht në ndarjen e dy momenteve, kur kemi momentin e si në një krizë, si në një situatë kaosi. Ne shikojmë që ka një moment ndarjeje, ka një hapësirë kufitare dhe pastaj ka një ribashkim. Pra në fillim je shumë copëza, momentin që e gjen veten në një situatë e cila nuk është situata që kishe paramenduar, pra kur je brenda një udhkryqi, ke një moment ndarje, më pas ndodh ky procesi drejt ribashkimit që patjetër kalon nëpërmjet një hapësire të ndërmjetme, ku të gjitha sfumaturat janë paksa me dy ngjyra. Them që ne arkitektët shpeshherë e shikojmë të perceptimin e hapësirave, patjetër e shikojmë shumë në hapësira, në objekte, pjesën e hapësirës kufitare, edhe pse thashë jo, nuk do bie në grackën e të përkufizuarit tërësisht çfarë është liminalia për një arkitekt. Por do doja patjetër që të ndalesha pak edhe tek profesioni arkitektit, sepse nuk e ndaj dot edhe nga pjesa e të gjithë ballafaqimit, po themi, me udhkryqet. Sepse ne arkitektët mund të dukemi disi të ftohtë, mund të dukemi ato njerëzit bardhezi, ato njerëzit të cilët edhe nga ana eksteriore një çike tregojnë edhe në estetikën, në veshjen, njerëzit që jetojnë për të bukurën, që jetojnë për estetikën, por që ndërkohë e veshin totalisht me racionale, sepse pa racionale ato nuk do, edhe ajo estetika nuk do realizohet dot. Edhe ky është një status që të çon të bësh çdo zgjedhje në jetën tënde në të njëjtën mënyrë. Pra jemi gjithmonë në kërkim të estetikës, në kërkim të së bukurës, në kërkimin e dinamizmave të reja, por gjithmonë kjo e veshur me racionale dhe nuk e di
Më tha, nuk e di se sa në persona të tjerë, në profesionet të tjera, kjo të ndikon në jetë. Po unë jam e bindur që për ne, arkitektët, pasaj dhe balafaqimi një udhkryqi është në të njëjtën mënyrë. Edhe atje kur shikojmë një vështirësi, duam të shikojmë gjithsesi diçka të bukur në të. Duam të të jemi racional në zgjedhjet tona, por duam edhe që kjo të na vishet totalisht mirë dhe të ngeli gjithmonë në statusin e një zgjedhje kreative të një arkitekti. Dhe kur fillon merë këto detyrat publike më pas, kur arkitekti është edhe minister, mendoj që shpeshherë këto dy aspekte krijojnë edhe dyzime midis njëra tjetrës, sepse zakonisht postet të tilla krijojnë më tepër racionalitet, sepse vendimarrjet tona nuk janë si vendimarrjet në një projekt arkitektonik, janë vendimarrje si një lojë shahu, ka një aksion, ka një reaksion. Nuk është vetëm një lëvizje përpara dhe nuk është vetëm një rrugtim i drejtë, por është tërë kohën ballafaqime me mini udhkryqe të vogla gjatë gjithë kohës, ku në çdo moment ajo vendimarrje ose objektivi yt mund të ndryshojë për shkak të shumë udhkryqeve që të vendosen përpara. Dhe kërkon patjetër një sforcë për të qenë sa kreativ racional, kreativ racional. Loz është një lojë shahu që në të vërtetë ka vështirësitë vetë për të parashikuar edhe lëvizjen e kundështarit, edhe kundështari shpesh herë nuk është vetëm koha që ikën, që largohet për ditë, po kundështari është shpesh herë edhe vetë ato komunitetet të cilat i do të ndimosh me pozicionin tënd. Unë them që edhe pse jam ndodhur shpesh në të dyzimet profesionale, deri tani në shumicën e rasteve, në vendimet e rëndësishme ka fituar racionaliteti. Edhe nuk e di se sa në këto udhkryqet e jetës sonë, se sa është e drejtë gjithmonë që të fitojë racionaliteti. Po njësoj ashtu siç duhet në çdo moment, në çdo udhkryq të gjesh një pse. Pse ndodhem në këtë udhkryq dhe cili është motivi që më bën të shkoj përpara. Ndoshta tani dhe pasaj periudhës pandemisë e them pa frikë që për të gjithë ne patjetër që duhet jetë të jetuarit. Do të thënë, është vetëm fakti që ne jetojmë dhe kjo duhet të jetë një motiv shumë të tejet i madh i të shtyrit përpara punët. Nuk mund të marrim edhe një herë them për të mirëqen faktin që jetojmë, që jemi këtu në një periudhë pandemie dhe ne na është dhënë shansi që të vazhdojmë të çojmë disa punë përpara dhe fakti që çdo ditë është një moment liminaliteti, patjetër që duhet edhe kjo duhet të ketë peshën e vet edhe në profesionin që bëjmë. Vetë periudha cilën jetojmë tani është një lloj pragu, është një lloj kufiri, vetë periudha e këtij virusi, të kësaj pandemisë dhe me siguri do të jemi shumë kohë më pas do të jemi më koshent të asaj çfarë po kalojmë tani. Unë them që patjetër ne arkitektët do vazhdojmë ta përkufizojmë pragun kufi gjithmonë me arkitekturë, gjithmonë me objekte. Dhe unë jo më skoti zgjodha sot që këtë takim ta bënim këtu në këtë objekt tek piramida, se piramida besoj se është në fakt në Shqipërinë tonë është një nga emblematikat e vendeve ku kalohet një pragë, një vend kufitare, një vend që ka kaluar plot kufi të vetën shumë herë me funksionet që ka kryer, sepse u konceptua si mauzole i diktatorit, vazhdoi u kthye në muze, gumzhiu nga panajiret e shumta, nga tingujt e brohoritjeve të përzgjedhjeve të miseve, nga jehona e lajmeve, nga kafenet, nga çmenduria e diskos, e plot transformime të tjera që nëse do të ishte piramida një njeri dhe do të tregonte sot mbi udhkryqet edhe mbi rrugtimet edhe mbi të papritura që do i kishin ndodhur, me siguri do të kishte edhe shumë më tepër se sa unë. Dhe sot është po njësoj në një nga ato momentet e veta kufitare, në një hapësirë kufitare drejt një transformimi tjetër, edhe sot vazhdon piramida ti flas vetes për ta bindur që i përket epokës së revolucionit digjital, edhe pse lindi me
ambicien për të sjellë komplet një thyerje në fakt në skemat e arkitekturës të realizmit socialist, ai ylli I vendosur, edhe pse un mendoj që lindi me ambicien për t'ju qasur disi emblemave të lashtësisë së Egjiptit, edhe pse jo më kot ne të gjithë e thrasim piramida. Dhe mendoj që hapësira si kjo në Shqipëri në Tiranë ka pafund, ne diskutuam në fakt bashkërisht në studio në zyrën time se cilat mund të ishin këto vende. Ka shumë të tilla, se Shqipëria është një hapësirë e gjitha në transformim dhe në 30 vitet e saj të post-diktaturës mund të gjesh pafund, ashtu siç tham, një mur ambasade I cili vazhdon dhe mban emblematikën e kufirit. Po edhe shumë hapësira të cilat e kanë ndryshuar totalisht mendsinë e tyre të funksionuarit e të vet jetës brenda objektit, ashtu siç ka dhe do të vazhdojnë të ngelin shumë objekte që do të ngelin gjithmonë në kanotacionin ton si vende të mbyllura sa do të hapen fizikisht kundrejt njerëzit. Po për mua si arkitekte do doja të veçoja dy hapësira që kanë një kuptim të liminales për te I konceptit të arkitekturës. E para është stacionet e trenave. Sepse kam jetuar shumë momente të jetës time në stacionet e trenave dhe janë ato gjendjet e pritje, përcjellje, e largimit, afrimit, është një kaos zhurmash, është një bashkim I momenteve kufitare të shumë personave të panjohur me njëri tjetrin, të cilin në të njëjtin moment janë duke përjetuar një kalim, një përcjellje nga një vend në një vend tjetër. Janë vende të cilat lidhin jo vetëm njerëz, jo vetëm territore, por patjetër lidhin dhe emocione dhe në më të mirën e rasteve merë me vete atë malin për atë që lë ose dëshirën e madhe për atë çfarë do të gjesh për te. Kuptohet në rastin më të mirë, se arsyet që të afrojnë në një stacion trenit mund të jenë nga më të lumturat edhe nga më të trishtat. Dhe nuk do të harroj kur erën time të parë në stacionin e trenit në Milano, që ishte një moment në fakt ku pa tjetër t'je ndjen që e brënda një hapsire kufitare, një hapsire shkëmbimesh, një hapsire ku koha në fakt e qëndrimit në të shpesher shumë shkurtër. Por ajo që farë unë baj mënd, ishte ajo ndjesia e mos përkatsis. Në këto hapsirat kufitare, me njëherë gjë e parë që bënë, së të shkërkon që të shikosh se pse ti përket atje. Dhe për te një egzigjence bazike fizike, sepse treni të sillte të atje, çdo element tjetër I saj për mua ishte një element mosprëkatësie, shumë e madhe, shumë labirint të shkallësh, shumë mermer, shumë njerëz të zhurmshëm, një kaos, ato tabela trokullitse që dëgjoheshin lart, këmbët e njerëzve poshtë, një trokitje takash, një nevojë për t'u larguar nga ajo zhurmë, e cila unë e shikoja si diçka që nuk më përkiste. Dhe vetëm pas shumë vitesh, ta gjeja veten, jo vetëm që I përkisja, por që I kërkoja dhe që madje gjithë ato njerëzit e zhurmshëm fillon e shikon si balet moderne, shikon si diçka që gati të krijon kënaqësi dhe fillon edhe pikas në stacion ata njerëzit të cilët do doje që të ishin në tren me ty dhe në atë periudhën tjetër kufitare nga një stacion në tjetrin të ishin ata persona të cilët do të ndanin hapësirën e tyre kufitare me ty. Më pas kur dal jashtë nga stacioni Milanos, ec edhe dal në këtë sheshin të jetë madh një hapësirë atëherë më zhdukur me shumë frymarrje, shumë pompoze dhe kthej kokën pas dhe shikoj një fasad monumentale, një fasad me harqe, me disa porta, shumë e rëndë, shumë pompoze, gati shtypse për atë dimensionin human. Dhe kur ju riktheva në mendje kësaj këtij episodi, kësaj memorie vizive,
fillova të kuptoj që ajo në një farë mënyrë në arkitektur ajo është patjetër që është një portë, është një prag, është një kufi, që ti e di shumë mirë që kalon atë pragun edhe më pas prej ti ka shumë realitete, ka shumë udhkryqje, ka shumë zgjedhje, ka shumë binar që të çojnë diku tjetër. Edhe patjetër që duhet të ishte një portë e madhe, një fasadë monumentale, duhet të ishte diçka që duhet simbolizonte të vajturit për te. Edhe është nga ato momente që ti e kërkon për tejnë dhe normal duhet gjesh diçka të madhe, madhështore, pompoze. Ashtu si që mendoj që për të njëtën arsye ne e gjejmë të tek fasadat e kishave ose të objekteve të kultit. Edhe objektet e kultit për mua janë një tjetër hapësirë që si arkitekte nuk e ndaj dot se ku fillon dhe ku mbaron pragu dhe se si se cili prej nesh aty pragun e ndjen ndryshe. Se po njësoj dhe objektet e kultit kanë lindur besoj pikërisht nga nevoja e njeriut për të rigjetur pragun, për të rigjetur një kontenitor, por që në të vërtet atë kontenitor e ka vënë në shërbim të kërkimit të vetvetes nëpërmjet një hapësire gati mistike. Për të komunikuar me diçka për tej, edhe muret në atë moment janë një kontenitor, por nuk janë thjesht një kontenitor I nevojës për të pasur një çatimi vetvete, po është vërtet një hapësirë që ndoshta s'është as në tokë, as në qell. Edhe ka një ndryshim kaq të madh në aspektin e zhurmave ose të përkatësisë. Kur ti ndodhesh në këtë objekt, komplet ndryshe nga stacionet e trenave. Në objektet e kultit, ajo çfarë mbizotëron është heshtja, shqetësia, dhe aty çdo element I këtyre hapësirave fillon dhe merr gjithmonë më tepër jetë në momentin kur ti je vetëm, jo kur ti je plot me njerëz në atë hapësirë. Dhe ajo hapësira të përket ty gjithmonë më shumë kur ti je vetëm dhe ke vetëm një gjë, vetë reflektimin, edhe çdo kush prej nesh jam e bindur që në objektet e kultit, edhe mos qoftë besimtar, e ndjen që ka diçka në tregimin e gjithë hapësirës, ose në atë ndoshta në atë heshtjen totale të asaj, si një lloj kapsulimi të kohës të hapësirës, të humbjes së koordinatave, të gjithë besoj e perceptojmë ndryshe, por pa tjetër që Mendoj që ne perceptojmë që ka diçka midis të prekshmes dhe mistikes, midis edhe nëse kjo nuk na përket ne, po sepse dikush tjetër ka parë aty mistiken edhe ka vendosur një afreska, po ka vendosur një kanotacion të duhur të gjithë hapësirës se si duhet të funksionojë. E pra dhe në këtë rast mendoj që atë ndjesinë të jetuarit, e të qenit në tokë, por dhe të qenit disi një formë, po themi dhe një formë energjie, ndoshta kur aty brenda e gjithmonë je gjithmonë në një hapësirë kufitare dhe ajo çfarë ne ndoshta dhe atje do duhet të vendosnim theksin mbi vlerën e liminalis, mendoj që dhe në atë rast është gjithmonë të jetuarit. Dhe njeriu që në lashtësi mendoj e zgjodhi hapësirën për t'u falur, edhe e zgjodhi për të falenderuar entitetin hyjnor që I përkiste, ose që mendonte se do duhet falenderonte për jetën, dhe e bëri këtë brënda një hapsire. Mendoj që aji pragu është gjithmonë sa I prekshëm edhe mistik, dhe mendoj që vetë liminalja do ngel për mua dhe pas gjithë mendimeve që hodha në letër e që deshat bisedoja me ju sot, do të ngeli gjithmonë një aspekt sa I prekshëm, po edhe aq mistik. Faleminderit.